Paketa medikamenteve për kurimin e koronavirusit do të rimbursohet nga shteti. Në mbledhjen e së mërkurës, Këshilli i Ministrave vendosi që ky trajtim do të përfitohet nga e gjithë popullata, ndërsa ngarkoi Ministrinë e Shëndetësisë dhe Fondin e Sigurimeve për ta zbatuar më njëherë. Po sipas vendimit, ilaçet falas do t'i marrin vetëm personat që janë konfirmuar zyrtarisht pozitiv dhe që e kalojnë sëmundjen në kushtet e shtëpisë. Pacientët që përfitojnë mjekimin me rimbursim që jepet nga mjeku i familjes, do të jenë pacientët të cilët janë të konfirmuar tampon pozitiv. Jo pacientët që janë të dyshimt apo që janë të izoluar sepse mund të kenë qenë kontakt me një person pozitiv. Po ne kemi sistemin që na vjen përgjigje për çdo pacient i cili figuron pozitiv. Mjekët e familjes tregojnë se cilat barna përfitojnë falas pacientët që e kalojnë koronavirusin në fazën e lehtë dhe ato të mesme. Medikamentet që do të rimbursohen për t'i ardhur dhe në ndihmë të gjithë pacientëve të cilët rezultojnë pozitiv me SARS-CoV-2 do të jetë forma e lehtë që thash ka vitaminoterapinë dhe format e mesme ku mund të shtohet dhe përdorimi antibiotikut azitromicin. Pacientët të cilët kanë nevojë për oksigjenoterapi janë pacientët të cilët duhet të hospitalizohen. Në asnjë mënyrë nuk rekomandohet përdorimi i oksigjenit në shtëpi dhe ndjekja e pacientit që kërkon oksigjen në shtëpi. Ende nuk dihet nëse nga rimbursimi i medikamenteve anti-Covid do të përfitojnë edhe pacientët që janë konfirmuar pozitiv në laboratorët privat. Ndërkohë që në Institutin e Shëndetit Publik vonesat për marrjen e përgjigjes së tamponit shkojnë mbi 10 ditë, kohë që pacienti mund të shërohet apo të rëndohet më tepër dhe nuk mund t'i ketë nevojshme medikamentet e rimbursueshme. Ministria e Shëndetësisë nuk ka deklaruar se sa është fondi që nevojitet për të mbuluar paketën e barnave anti-Covid deri në janar, kur do të nisë zbatimi i buxhetit të ri.